Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme në live-in tim do të kem një vajzë të re në moshë, do të shkojmë në Itali. Besoj për gjithë besnikët e live-eve të mia e kanë dëgjuar historinë e një vajze që tregoi që ishte rritur me një baba skafist. Ku tregoi se dyshonte, më saktë se mund ishte vajza e Nertila Osmanit, një prej të zhdukurave që është trajtuar në emisionin tim, por ajo tregoi edhe një histori tjetër që babai i saj, ai që e kishte rritur jo biologjiku, i kishte treguar një histori për një ngjarje të rëndë të ndodhur në vitet e para pas demokracisë, të një babai dhe një vajze që nuk u mbytën në det dhe dyshonte që ishte historia e Vilmës. Do të jem sot sërish me këtë vajzë për të folur këtu në live me Odetën, por për gjithë ata që nuk na kanë ndjekur, dua t'i jap një moment të shkurtër kur zonja Vilma nga Greqia ka qenë me mua këtu në live me Odetën dhe ka treguar se si humbi bashkëshortin dhe vajzën e saj atë natë që u nisën me skaf nga Saranda drejt Korfuzit dhe disa momente se si kjo vajzë nga Italia tregoi që babai i kishte treguar të njëjtën histori. E ndjekim dhe rikthehemi. Kur hypëm në skaf, s'kishim bërë akoma 200-300 metra, skafi u mbush me ujë. Por në momentin kur ram, Elika e qolloi burrin këtu. Dhe në këtë kohë dëgjoj zërin e gocës. Mama! Unë po mbyte, mami! I them tim shoqi rri këtu, i them sa të shkoj të marr Esmeraldën dhe të kthehem. Edhe në moment që shkoj atje kap vajzën e marr fort këtu, i them mami është këtu, i them. Mos u tramo. Dhe ajo më shtrëngon kaq shumë fort, dikush leta më tërhoqi nga këmbët, miku vajza. Bërtita sa fuqi kisha dhe u futa në zhyt që të shoh ku më zhdu goca. Bërtit këtu e bërtit atje, Esmeralda. Nuk gjeta vetëm kapuçin e saj, që e kam akoma dhe sot. Unë kam jetuar 3 orë gjysmë brenda në det duke kërkuar gocan. Por një moment kthehem dhe për ta Strasburg Bajram dhe nuk e gjeta burrin. I humbe të dy. Do mundohem të flas ode të gjithë gjërat që di, po duhet dish që edhe jeta ime është rrezik. Dhe për historinë e Vilmës di këtë që atë natë kur ka ndodhur kjo gjë, siç është nisur gomonja, pastaj pyete Vilmën nëse ka ndodhur kështu apo s'ka ndodhur kështu. Kur është nisur gomonja, dikush ka folur që ka qenë një shumë lekësh mrapa. Ka qenë që nuk do nisen, po në atë vend unë e di që siç është thënë që du eliminoshin disa njerëz, po duke me ditë që kush po i mban lekët, dhe ka qenë preteksti që okej, po e rrëzojmë skafin që preteksti të marrim çantat. Dhe unë e di këtë fakt, unë nga babi mbaj mend që çantat janë rrëzuar herën e parë, janë rrëzuar mrena ndet. Po tregon një histori që mendon që ka lidhje me historinë e Vilmës, zonja që humbi bashkëshortin dhe vajzën në det. Unë dua të jetë historia Vilmës. Unë dua të jetë kjo histori dhe unë uroj sepse fëmia në atë kohë nuk është mbytur. Fëmia nuk është mbytur. Personat kanë shku dhe i kanë vënë armën në kokë, tjetri dhe ka thënë kush i ka lekët. Dhe jati fëmis ka thënë në qoftë se më fëmijë, unë do t'i jap lekët. E dëgjuam një nën që tregoi historinë e dhimbshme që humbi vajzën, por dhe bashkëshortin, dhe dëgjuam edhe të re nga Italia që tregoi se këtë histori e kishte dëgjuar nga babai i saj, skafist që e kishte rritur. Sot ajo është duke më pritur këtu në live me Odetën për të folur sërish, sepse mbi të gjitha ajo është në kërkim të zbulojë dhe historinë e saj të vërtet se kë ka nën biologjike. Kështu që e hap dritaren dhe e përshëndes. E dashur, përshëndetje. Përshëndetje, Odet. Si jeni ju? Mirë, po ti? Mirë, jam dhe unë, por jam sot me ty sepse ai live-i që bëm të dyja përpara disa ditëve pati një reagim shumë të madh. Okej. Në fakt për të dyja historitë, edhe historia e Vilmës, një nënë fatkeqe që kërkon të zbarit të vërtetën e vajzës së saj dhe të burrit, por dhe historia e dy shoqeve të ngushta, Nertila Osmani dhe Sonila Kryeziu, ku ti pretendon se mund t'jesh vajza e Nertilës. Nëna e saj që jeton jashtë na ka ndjekur dhe
ishte shokuar, irrituar me të gjitha të histori dhe nuk dinte se çfarë të besonte. Por jemi të dyja sot bashk për të folur dhe njëherë dhe sinqerisht të falenderoj që gjete mundësinë e dashur për ta nisur me historinë e Vilmës. Vilma na ndoqi atë ditë live, më telefonoi, unë me lejen tënde i dash numrin dhe nuk e di nëse ke folur me Vilmën. Kam folur me Vilmën, kam folur jo një herë, kam folur 3-4 herë, kemi biseduar, kemi folur. Në këndvështrimin tim si një gazetare, që sot, le të themi, ka kaluar disa ditë nga i live dhe unë jam e këmbë në tokë, ndoshta ajo histori që ti di, duke ditur që i rritur nga një baba skafist dhe të ka treguar historitë e ndryshme të femrave shqiptare, të familjeve shqiptare që kanë udhëtuar me skaf, me ngjarjet e rënda që kanë ndodhur në ato vite, ndoshta disa gjëra dhe nuk përkojnë, disa përkojnë, ndoshta nuk kemi të bëjmë me historinë e Vilmës, po me një histori tjetër të një burri shqiptar me fëmijën. Unë e thash edhe Adite që unë këtë histori kam gjuhë, po në atë kohë unë thash ja vjen fajtin smunjes. Unë uroj që edhe Vilma ta gjej vajzën e vet, ndoshta kjo histori përket dikujt ose përket Vilmës. Uroj atë vërtet që sepse në atë kohë thash që unë mendoja që fajti ishte smundja. Dhe nuk më lindte as vend që unë t'i bëja shumë pyetje, as që të kërkoja më shumë nga ai, as plus e vogël kam qenë dhe nuk unë. E dashur, duke ditur që je rritur me një baba skafist dhe ti ka treguar këtë histori, ndoshta kemi të bëjmë me historinë e Vilmës, por më shumë unë dyshoj si një gazetare që nuk kemi të bëjmë me historinë e Vilmës, se shumë gjëra nuk përkojnë. Por vetë Vilma çfarë të tha? Kam folur me Vilmën, i kam treguar një foto të babit që mos ndoshta e njifte, e pa foton dhe tha, ajo fytyrë nuk i thot gjë. Kemi folur dhe për disa emra që nuk përshtaten. Këto kemi folur me Vilmën. Mori mua, dy detaje, le të themi që e bënte të dyshonte ishte pjesa e parave, që ajo e tregoi që burri vet ka patur para atë ditë kur u nisën atë natë me skaf, dhe dyshoj që ndoshta mund të ishte historia, por më lejon Vilma është duke më marrë. Unë i thash që të telefonoj. Edhe unë doja të ishte këtu. Kështu që do ta marr Vilmën, ta kemi dhe Vilmën në këtë live. Në këtë live, pa dyshim që ditën e sotme, unë do habritaren dhe për Vilmën, e cila është duke më pritur dhe do jetë përballë kësaj vajze që i ka ndezur një dritë jeshile dhe dyshon se ndoshta e bia e saj mund jetë gjallë dhe pse mundësit janë vërtet të pakta, kështu që habritaren përshëndes dhe Vilmën. E dashur Vilma, përshëndetje. Përshëndetje. Qëngje sëmur të shkuara zemër. Faleminderit. O, je me viros? Jam me Covid. Je infektuar me Covid, e kalofsh sa më lehtë. Faleminderit. Sa më lehtë, Vilmë. Jam këtu me vajzën që ti ke folur, vajzën e themi që ndezi një dritë jeshile dhe na shokoi me një histori që tregoi nga babai i saj. Në atë timen, e dashur Vilëm, unë nuk besoj që kemi të bëjmë me ngjarjen tënde. Ti ke folur me detaje me vajzën, ke parë foto, më shumë detaje që nuk janë dhënë atë ditë në live, ti vetë çfarë dyshon? Vlen por të verifikuar këtë informacion deri në fund? Nuk di që çfarë të them unë e shkreta. Çfarë të them unë? Kjo vajzë thot që thot të vërtetën, ka dëgjuar nga babai, unë çfarë të them? Unë edhe Aditës, siç po ja thoj Odetës, thash në atë kohë unë nuk kisha as vend për pyetje sepse ja vura siç ta kam thënë dhe ty. Që unë fajtin ja kam vënë, thash okay, sëmundja. Po të ke ditur se çfarë punë kishte bëj më atë. Dhe nuk më lindte as më vend siç ta kam thënë ty Vilm që ta pyesja akoma më shumë. Dhe kam treguar çfarë më është treguar. Edhe Odetës si që kam quar dhe ato pak gjëra që unë kisha këtu me vete,
Historia mund t'jetë e vërtet, ajo që unë kam merak është që a përkon kjo histori me historinë tuaj, a bëhet fjalë për historinë tuaj asaj nate të frikshme që ti humbe burrin dhe vajzën në det, apo kemi të bëjmë një histori tjetër? I vetmi detaj janë parat. Atë nuk e di si të të them. Çfarë të them unë? Atë nuk e di. Kjo është ka për ke emri më tepër, ke Esmeralda. Po, dhe le të themi tek ajo shuma e parave që ju dyshoni. Shuma e parave dhe ke emri Esmeraldës. Edhe që më thot që e kam mbajtur jati kësaj në kraht e tia. Unë dhe ja kam përshkrujt, si që ma ka thënë i matë, ja kam thënë dhe Vilmas. Ja kam thënë që më ka thënë vetëm ka që fëmin e ka pas të mbështjetur me një batanie të ushtrisë. Si që ma ka thënë, unë ja kam thënë. Unë uroj me gjithë zemër, në qoftë se nuk është Esmeralda Vilmas, mund t'jetë dikush tjetër, do e dëgjoj. Sa është edhe herë, Odet, që unë që kam dëgjuar, unë po them. Unë po mundohem me dashur Vilma. Unë në të njëjtat ujëra jam edhe vetë, po në të njëjtën situatë, ti e di shumë mirë historinë time, unë në të njëjtën situatë jam vetë. Unë që kam dëgjuar të gjithë Vilmas ja kam thënë, Vilma ka thënë, unë kam thënë disa emra që i mbaj mend. E dashur Vilma, emrat dhe fotot që të ka vënë në dispozicion vajza, të thonë diçka për atë ngjarje? Fotoja është shumë e madhe, mas 20 vitesh që unë nuk e mbaj mend, që është me tjatin, ndërsa emrat që më thot nuk ekziston asnjëri. Gjithsesi, nga momenti që unë kam qenë live me Odetën me këtë vajzë, ka filluar të bëj disa verifikime me shpresën për të gjetur çfarë kanë folur mediat për atë trup që është gjetur i pajet, që dyshohet se mund të ishte babaja atij fëmije, për të bërë disa verifikime me shpresën për ta zbuluar si ngjarje dhe për të kuptuar nëse kemi të bëjmë historinë tënde Vilma apo me një histori tjetër të një shqiptari patkeq. Inshallah, më zemër, inshallah. Se po të dali personi që është i vrarë që ka qenë burim, aty gjithçka dele vërtet pastaj. Uroj. Apo personi që është çuar në spital, siç thotë vajza. Odet unë nuk mendoj që asnjë spital, të paktën për jashtë shtetit që flasim, të nxjerrët një kufon nga spitali pa një letër. Unë jam thënë edhe Vilmas, në qoftë se do dihet se me çfarë emri, ose në qoftë se do shkojmë ato vite dhe do bëhet një kërkesë në spitali emra do i nxjerrë, sepse nuk besoj që çdo emigrant që dal nga spitali, ose edhe çdo njeri i thjesht, ose të dalin nga spitali pa një vërtetim vdekje apo ku ta diun. Patjetër, në morg për çdo trup ka një dosje dhe kur është i pa identifikuar ka një dosje. Që në qoftë se bëhet një kërkesë në atë spital, ku unë di, për atë kohë, normal që do dali diçka jashtë, një letër, një vërtetim, mund dali prapë për një person pa emër, pa Nuk di çfarë them atë, po unë besoj që spitali mund të ketë këtë gjë. Uroj dhe shpresoj të zbardet kjo ngjarje, të mësohen detaje për ta vërtetuar këtë gjë. E dashur Vilma, nuk do të mbaj gjatë se je sëmur, je me temperaturë, nuk je mirë. Inshallah do Zoti zbuloni diçka, ju falenderit të dyjave. Do jemi në kontakt dhe të përqafoj zemër. Më falni për sot se jam shumë e smur. Më fal mua që të përqafoj shumë. Të përshëndesim. Mirupafshim. Odeta, më ka dhënë të shkam shkruar që më ka dhënë një emër vajza të njërit që ka qenë skafist dhe është në burg, në Shqipëri. Është dënuar me burgim të përjetshëm. Po, edhe emrin e tij ta kam dërguar. Si mund të pyesim për atë njerëz? Ndoshta ajo shumë gjëra ti themi në live, do jemi edhe pas kujtave bashk. Okej. Kështu që të përshëndes Vilma. Mirupafshim. Faleminderit zemër. Mirupafshim dhe shërim të shpejt. Mirupafshim. E dashur, nuk duhet ta mbaj gjatë Vilmën, e sëmur mbi të gjitha, por është dhezur një dritë jeshile dhe beson se ndoshta mund ta ketë vajzën gjallë, realisht më dhimbset ajo grua, ka treguar një histori
të dhimbshme, ka humbur në det vajzën, burrin, nuk dihet nëse ata janë gjallë, gjithsesi do bëj të pamundur për ta verifikuar. Ty të falenderoj që na ndihmon me këtë histori dhe vlen për të verifikuar, për të mësuar se për kë shqiptar bëhet fjalë. Mirë, do vazhdoj të qëndroj sërish me vajzën në këtë live, sepse kjo vajzë ka treguar historinë e jetës së saj, duke dyshuar se nëna e saj biologjike mund të jetë pikërisht Nertila Osmani, e cila është zhdukur me mikeshën e saj të ngushtë, Sonila Kryeziu, në 11 mars të vitit 2004 nga Tirana, dhe janë mbushur plot 22 vite që të dyja familjet nuk kanë asnjë informacion për vajzat e tyre. U dyshua se dy miket e ngushta u rëmbyen, le të themi, apo u shoqëruan atë natë nga një person me emrin Arben Hoxha, kreu i bandës së Lushnjës, i cili dyshohet se mund t'i ketë vrarë dhe mund t'i ngroposur në dunat e Divjakës. Unë e di që do vdes, po dua të tregoj një histori, që ti nuk je fëmia jonë. Më kanë konfirmuar që jam vajza një prostitute. Nëse do të dish vërtetën e ke tek emri jot, që unë as nuk e dija se kush ishte, as nuk e dija që nëse do kishte humbur, se edhe në certifikat lindjes është emri Rita. Edhe babi sa herë që qante, masi e tregoi historinë, bab nuk dita ta mbrojta dhe ma mori Beni. Por sot, kjo vajzë nga Italia pretendon se është e bija e Nertila Osmanit. Por kush është e vërteta e kësaj historie dhe pse ajo dyshon që ka nën Nertila Osmanin, do t'jem sërisht me vajzën për të na treguar të tjera detaje. Dua të flasim bashk për historinë tënde. Po. Teksa ishe me mua për para disa ditëve këtu në live me Odetën, ti tregove historinë tënde që kisha ardhur në jetë nga një nën, po të kishte rritur një tjetër person që ti i thërrite baba dhe mësove që ai nuk ishte baba jot, dhe mbi gjitha një person që kishte për punën e skafisit në Shqipëri, me historira dhe probleme të ndryshme, dhe ai të kishte rritur me shumë dashuri dhe përpara se të vdiste, të kishte thënë disa detaje për nënën. Dhe teksa ti tregove këtë histori, përmende dy emra. Dy emra të njohur për mua, për programin tim, dy shoqe të zhdukura, Sonila Kryeziu, Nertila Osmani, që janë zhdukur në 11 mars të vitit 2004 dhe plot 22 vite u mbushën tani nga momenti që ato kanë humbur kontaktet. Nëna e Nertilës më ka telefonuar dhe ka mohuar në mënyrë kategorike që mund të jetë vajza e saj. Këtë përgjigje unë e prisja, unë ta thash dhe ditë. Ajo e ka hedhur poshtë shtëpisë, duke deklaruar shumë gjëra të tjera dhe duke ditur që unë me atë nën kam pasur kontakte për vite të tëra për historinë e vajzës, këto detaje që ajo ka qenë në Itali. Unë e thash dhe ditë që gjithmonë është mohuar, po. Po pse dyshon ti që mund të jesh vajzë e saj? Të thash me gjëra që më ka treguar i matë. Edhe mua pastaj më shtyri kurioziteti me diçka më shumë. Të bën të dyshosh. Një sekondë vetë, se e prisja këtë përgjigje. Është e njëjta përgjigje që unë kam marrë në verë. Qetësohu pak dhe le të flasim të dyja. Ndihesh mirë? Jam shumë mirë edhe, po ka shumë e prisja. Okej. Tash edhe herë kam nisë jetën time. Nuk jam këtu për të gjykuar asnjë. Mua më dhimbset historia e jetës tuaj, mënyra se si e rritur, si e ke zbuluar të vërtetën. Më ke treguar që ka ardhur në jetë nga një... Mund të bëj një pyetje? Patjetër. Pse refuzoj për çdo gjë që një gjë që mund të ketë thënë? Nëna e Nertilës ju refuzoi. Ajo është në kërkim të vajzës. Këtë e di, po që Nertila mund të ketë pasur një fëmijë tjetër.
Ndalemi pak dhe flasim të dyja si nëna. Unë jam bërë nën, ti je nën. Po. Mendo në këto momente si një nën, jo si një vajzë që ke vuajtur dhe kërkon të vërtetën dhe unë uroj të zbulohet kjo e vërtet. Ajo është në kërkim të vajzës dhe historia e vajzës së saj, e Nertilës, nuk ka lidhje me ato që ti ke rrëfyer atë ditë në live me Odetën. Ajo është prekur teksa ka dëgjuar që prindrit e shitën. Gjë të cilën ajo është një nën që vuan për të bijën e humbur. Unë atë mund të arritë të kuptoj shumë mirë që ajo vuan humbjen, që nuk është gjetur akoma e gjitha. Po, a di që të thuaj Odet, unë uroj që ta takoj nga afër, s'ka fistin tjetër që është dënuar me burgim përjetshëm. Sepse kanë qenë shok të ngushtë, edhe uroj që të dalë e vërteta. Të thash dhe herë, për mua kanë qenë që nga vdekja e babit deri tani kanë qenë vetëm kërkime. Kam kërkuar vetme, pak a shumë kam arritur diçka. Po certifikatës, çfarë emri do i vaj? Certifikatës që unë kam emrin Hoxha. Ndalemi pak dhe të pyes. Ti pretendon që ke ardhur në jetë nga babai Arben Hoxha dhe mban emrin e tij, sepse Arben Hoxha është një emër i lakuar që dyshohet për rrëmbimin e Nertilës edhe Sonilës dhe dyshohet se ai edhe mund t'i ketë vrarë dhe mund t'i ngroposur në dhunat e Divjakës. Që i matë më ka thënë vetëm kaq. Bab nuk di të ta mbrojta, ma mori Beni. Këto kanë qenë fjalët e Timetit në fund fare. Dhe kur gjej certifikatën, në certifikatën e gjej po me emrin Hoxha. Kam qenë e para, Odeta them, kam qenë e para që unë s'kam dashur ta besoj këtë gjë. Edhe arrita kuptoj shumë mirë njeriu, po edhe unë kam qenë po e para që s'kam dashur ta besoj këtë gjë. Do më dëgjosh pak me vëmendje? Do të dëgjoj, po nuk jam as në qiell as në tokë. Të besoj, gjendja jote emocionale është goxha e ngarkuar në këto momente, unë të shikoj dhe e kuptoj qartë. Por më dëgjoj pak me vëmendje. Ti më dërgove një foto. Kjo është fotoja që ti pretendon se ajo është nëna jote biologjike që të solli në jetë. Jo, unë për foton kam thënë vajza që u gjet në Torino. Foton që të kam prur në WhatsApp. Që dyshohet se është nëna juaj. Kam thënë vajza që është vrarë në Torino, ka qenë njëra nga kjo. Edhe të kam nisur foton, siç ma ka nisur, që vajza që është gjetur 2-3 vite pas vdekjes Timetit, ka qenë një vajzë që është gjetur në Torino, gjë që unë në Torino jam shumë afër, dhe gjë që fillimet e mia më bëri dyshoj që okay, ndoshta ka qëndruar shumë afër meje, nga Afrika, nuk është afruar. Foton siç ma kanë prur, koma përpara, se u bën gati foton unë bë gati 5 vjet që e kam, ta kam nisur. Po, por fotoja që ti më ke nisur, kjo zonjë që është vrarë në Torino, mban emrin e mëmësisë që ti ke në atë certifikat. Emrin e ka ndruar prapë, sepse emrin e ka ndruar prapë dhe ndryshimin e emrit e ka bërë në 2011. Po, pak rëndësi ka, më dëgjoj çfarë dua të them. Ndoshta, fatkeqësisht, kjo zonjë që u vra, që ka qenë punojëse seksi në Itali, u vra nga tutorët e saj, mbante njëjtin emër me mëmësinë tënde në certifikatën e lindjes. E ke menduar që mund të jetë kjo nëna juaj? Kam bërë kërkime të Odeta edhe për këtë këtu. Dhe kjo zonjë është nga Kavaja, më the.
kam bërë kërkimet edhe për Dhe mos haro, jo, po të shpjegoj diçka sepse nga momenti që ne kemi qenë të dyja së bashku live dhe unë le të themi kam nisur disa kërkime, disa hetime për të ndihmuar dhe për të mësuar dhe ti kush është nëna jote biologjike, sepse më shëndim sur historia juaj dhe të gjithë këtë që po të them ka një logjik. Kjo zonjë që dyshohet se mund të jetë nëna juaj, mban emrin e mëmësisë e nënës tuaj, që është nga Kavaja, është shumë afër me Lushnjën dhe banda e Arben Hoxhës i vrarë në 2005-ën ka qenë i lidhur edhe me Kavajën aq afër dhe ai ka trafikuar një numër shumë të lartë të femrave shqiptare në Lushnjë, në Kavaj, ka arritur dhe në Tiranë, ku dyshohet që mund të kishte trafikuar dhe Sonilën dhe Nertilën. Pra, emri Arben Hoxha, i cili është ekzekutuar në vitin 2005, ka qenë kreu i bandës së Lushnjës dhe ka trafikuar një numër të lartë të vajzave shqiptare në zonën e Lushnjës, Kavajës, Rogozhinës. Dhe ndoshta e gjitha kjo histori ka një logjik që ai mund të ketë trafikuar edhe në tuaj, të zonjë që po shikojmë në foto. Unë edhe ditët ta thash Odet që kjo që është vrarë në Torino, unë kam bërë kërkimet e mia dhe ka pasur 2 djem dhe ka pasur një kohë shumë të gjatë që nuk shkonte më në Shqipëri, ka pasur 2 djem dhe ka qenë e martuar me policë. Se pastaj u vrar nga bandi, nga tutorët, e u vrar nga dikush tjetër, këtë gjë nuk kam arritur ta kuptoj asnjëherë sepse akoma për shtetin italian ishin kërkimet. Sepse të thash, këto kërkime i kam bërë dhe ka pasur shumë kohë që nuk shkonte më në Shqipëri. Ka pasur që në 2004, për shtatet vetëm 2004, gjë që nga 2004, e deri ditën që është vrarë nuk ka shkuar më në Shqipëri. Ka bërë 2 djem me një polic italian, por një kohë shumë gjatë ka qenë informuese, mrena policisë për të ditur rrethet e trafik. Kjo zonjë nuk ka lidhje me Sonila Kryeziu dhe Nertila Osmanin. Fotoja nuk përkon fare me asnjërin prej tyre. Është një tjetër grua nga zona e Kavajës që fatkeqësisht ka qenë punojëse seksi në Itali dhe e trafikuar nga Arben Hoxha. Sepse thash dyshimet e mia të para, thash unë jam shumë afër me Torinon, thash në rregull, ndoshta ka dashur të ri afër meje, jo të dilte pa që shih se unë jam këtu. E dashur më lejon të të bëj disa pyetje, më lejon? Po. Fotoja e kësaj zonje të ndjerë, sepse është larguar nga kjo jetë është vrarë, si të erdhi në telefon dhe si ta prezantuan? Për ta kuptuar qartë. Nuk ma ka ardhur në telefon, kam vazhduar unë kërkimet, pastaj ty po njohur me një shoqe këtu në TikTok, në 2019-2020, diçka e tillë ka qenë, sa kisha hapur TikTokun. Pastaj kisha ty ke ja treguar si histori, ty ke bërë fjalë, vajza ka qenë nga Torino, dhe më thotë që shif sot sepse ke të njëjtën pjesë sysh, nëse ke parë në foto ka po të njëjtën ngjyrë me syt. Dhe thotë shif sot sepse dikur thotë është vrarë njëra, thotë po keni një tjetër pjesë sysh. Më shtyni, kur eshtja bëra kërkimet e mia. E gjë që zbulova vetëm që nga 2004, e vetëm gjë që u përshtaste nga 2004 që ajo kishte hyrë në Itali, që nuk ishte kthyer më në Shqipëri. Por e vetëm gjë që më hoqi njëtin emër me mëmësinë tënde në Çertikat, dhe kjo nuk është një rastësi. Dhe pastaj kur kam takuar dhe bashkëjetuesin e asaj që kishte qenë për ato kohë, dhe më thotë që në 2008 ishte ndruar dhe emri dhe mbi emri i personit që u vra, për arsyet e tyre, sepse sa vazhdojmë një jetë re, dhe vazhdojmë familjen tonë. Ka që kanë qenë kërkimet. E dashur, unë jam e sigurt që ti babain tënde ke pyetur, ai që të rriti, babai birsus, le të themi, e ke pyetur kush është nëna ime, çfarë të ka treguar? Dhe duhet ta dëgjoj ditën e sot me historinë tënde. Thash edhe një herë, nga smunja e ditë mua nuk më linte vend për ta pyetur. Unë isha akoma me idenë që po flet për qartë. Dija punën që ka pas bërë i mat, po. Në ato momente nuk të vjen as të pyesësh. Unë me timat ka folur vet, e kam pasur në shtëpi si kam thënë. Vendosi të fliste, vazhdoi të fliste 9 dhjetor këtë pjesën, dhe në shkurt ka vdekur, me 9 shkurt ka vdekur. Dhe
nuk më shkon të ndërmend ndonjëherë, as të bëja krahasimin ashtu si jam rritur me gjithë dashurinë e botës nga ai, që zguxon të asnjëri të mprejti 100 me floku, po e kam fjalën që kisha kushërit më të mëdhenj se mosha ime, dhe jam rrit me gjithë dashurinë e botës që mua as më ka lënë ndonjëherë vend për dyshu ke kjo gjë. Kisha sjelljen tjetër nga ana gruas që babi kishte në shtëpi sepse ai kishte zgjedhjen komplet ndryshe. Po nga ai nuk kam pasur asnjë lloj dyshimi. Por me Sepse mendoj ish gruan e babait, nuk e mundur do të flasësh? Sasha te të ditë, unë e kam në shtëpi. Po nuk kam guxuar kur ta pyes sepse vetmja gjë që është kur nxehet apo ku ta di unë, aty vendos të flasi diçka. Po kur është normale zguxon njëri me pyet. Dhe nuk të jep, dhe thotë nëse do një përgjigje shko merrja të babës ta thot në varr. Kjo është përgjigje që të kthejnë. Por çfarë ke mësuar ti për jetën tënde? Do me thënë, çfarë di ti për jetën tënde? Çfarë ke arritur të zbulosh? Atëherë, mësova që fillim fare mësova që kisha lindur në Kavaj. Nga Kavaja shkoj bëj kërkimet e gjitha lufta në në Shqipëri, por fundova që kisha lindur në Durrës. Në Durrës është turp për të thënë, po korruptova dikë dhe më dha emrin e mamis. Mamin unë e kam kërkuar vjet dhe mamia është akoma gjallë. Ma ke treguar te live-i. Po. Mamia është akoma gjallë dhe unë këtë verë që isha shkova e kam takuar mamin. Dhe mamia e vetë që të thot, më tha që i kam treguar këtu dhe unë dua ta di një të vërtet, dhe vetëm për gjë që më ka thënë që është që unë me atë femër që keti në shtëpi do shifim në gjysh se vene tjera unë nuk dal me atë femër. Dhe mora vesh nga gjitha kjo, ka marrë vesh pastaj që mamia që ka bërë gjithë këto gjëra është motra e grus par të babit. Që kam thënë edhe atite. Po, tani, që ta kuptoj qartë, ti ke ardhur në jetë në spitalin e Durrësit, ti e braktisur nga nëna jote biologjike dhe ka qenë babai juaj i ndjer, skafist, që e njinte nënën tuaj dhe të ka marrë ai në dorëzim dhe të ka rritur ai me gruan. Po, është dhënë prokura që të më mbaj i matë, mi fjalë, ati që unë i thresja babë. Dhe është bërë prokura. Dhe nga pari, prokura nuk kam kaluar në Durrës. Tani se në ato kohë, se që kanë bë mamia, se që kanë bë të tjerët, mamia nuk vendos të flasë. Tjetri nuk vendos të flas, tjetri thot vëri ka pak këtyre gjërave, tjetri thot po nuk vdiqën disa persona, unë nuk mund të dal, nuk mund të tregoj asgjë. Pra, le të themi që ti je në dilemë dhe besoj je në kërkim të mësosh kush është nëna jote biologjike. Të thash deri në verë më shtynte jashtë masës sepse doja ta dija. Po kur mora atë përgjigje pastaj që në qoftë se nuk vdesin disa persona, u stepa sepse unë ndjeva për zyti herë unë ndjeva refuzume. Po normal kush është ai fëmijë që nuk do ta di se kush është nëna vet. Ajo që ti di është që babait ka thënë që nëna juaj ka qenë një punonjëse seksi. Po. Këtë di. Por çfarë lidhje ka patur babai juaj me nënën tuaj? Këtë gjë ta ka treguar? Jo. Ai nuk të ka thënë. Sepse asu se kam pyetur në ato momente që, unë si të rash në dorë, se kam pyetur. Di vetëm faktin që s'ka pas dashur dy djem meshkuj në të njëjtën shtëpi. Pastaj vazhduan, kur unë vazhdova kërkimet, dilshin njerëzit dhe thoshin që ju ka shkëmbyer në spital, mori vajzën dhe la djalin. Pastaj dilshin histori të tjera. Imagjino që të merresh me këtë gjë dhe çfarë do thot njerëz do thot tjetri. Edhe kështu që ngeli, kaluan vitet, sot që jam po bëhem 10 vjet që unë po të njëjtën as ka marrë një përgjigje. Dhe nuse babait nuk
dëshiron të flasi dhe të tregoj historinë tënde? Jo, në qoftë se do të dish një të vërtetë, shko kërkoja babës në varr. Por ajo e ka pranuar që unë nuk jam nëna jote? Ta thot dhe na herë edhe marr përgjigjen që nuk je aftë të gjesh nënën tënde, imagjino se çfarë mund të jesh aftë bësh një jetë. E ka thënë. Dhe këtë ka thënë edhe në sytë njerëzve, jo se ka thënë kur unë kam qenë private me atë dhe okej. Unë në këndvështrimin tim, si një gazetare që jam marrë me këtë histori, mendoj dhe dyshoj që nëna juaj biologjike nuk mund të ketë lidhje me Nertila Osmanin. Shpresoj. Ka shumë pika që nuk përputhen dhe unë këto ditë jam marrë, e kam hapur dosjen e Nertilës, të Sonilës, i kam parë gjërat me detaje, të gjitha ato gjëra që më ke thënë ti, i kam vendosur përballë dosjes së tyre dhe nuk përkojnë. Prandaj dyshoj që nuk ka lidhje Nertila Osmani, ndoshta personi me emrin Arben Hoxha që dyshojt për zhdukjen e dy shoqeve, mund këtë pasur lidhje dhe me nënën tënde biologjike dhe kjo e bën gjithë atë, le të themi, atë rrethin që ti nuk arrin do të dalësh dhe të kuptosh që kush është nëna ime biologjike. Por ajo që kuptojmë është që ti je interesuar të mësosh rrënjtë e tua biologjike. Normal që jam e interesuar t'i zbuloj. Sa është dhe njerë që kush është ai fëmijë që nuk do t'a di. Pastaj kam 10 vjet që jetoj me këtë angsin. Po, e vetëm gjë që ditë them është që okej, dhe ta kam thënë dhe dite, të vetme gjë që mund të nxjerrin nga kjo situatë janë faktet që janë në Shqipëri, që mua më janë ndaluar për shumë kohë, dhe takimi me skapistin tjetër që është mrena Burgut. Je munduar të flasësh me kushurinë e tu, ata që i kanë njohur mirë babain dhe i kanë ditur punët e tij, ata që e din historinë kur ti ke qenë foshnjë dhe ka ardhur në familjen e tyre, ke munduar të zbulosh diçka sepse ti ke zbuluar që nuk je vajza e tij dhe ke ditur shumë dyshime. Me njërin, po edhe ai është 2 vite më i madh se unë, 2-3 vjet më i madh se unë. Vetëm me njërin. Dhe nuk di shumë detaje. Dhe gjë e parë që më ka thënë fillim fare që okej, unë mund të tregoj ai sa më ka treguar Xhaxhi, po vetëm të lutem, në qoftë se të pyesin nga i ke marrë vesh të gjëra, mos thuaj asnjë gjë. Dhe ka qenë po jati atit, mas vdekjes të Meti, që ja ka hedhur alarmin e parë në kokën time, që as kishin kaluar 3 ditë, ai ngrihet në mes gjithë dhe thot, unë kam të drejtë të kërkoj vetëm fëmijët e vllajt tim, dhe fëmijët e tjerë mos presin as të më vinë në derë dhe as të shkojnë në derë. Dhe dora ishte drejtuar komplet kështu. Dhe në atë moment i kam thënë që në rregull, unë që nga momenti që nuk kam timat, po nuk është nuk më ngjan normale që të ma thuash 3 ditë kur akoma yt vlla nuk e ka tretur dheu. Pastaj s'kam pasur kontakte me asnjë. Të them në realitetin, unë s'kam kontakt me asnjë. Janë larguar vetë, s'kam larguar njeri, janë larguar të gjithë vetë, mas vdekjes babë, edhe unë kam pa jetën time. E dashur, uroj dhe shpresoj që ta mësosh të vërtetë, të zbulosh se kush është nëna jote biologjike, të mësosh kush është familja jote biologjike, dhe pse do jetë një histori e dhimbshme që mund të lëndoj kur ta mësosh të vërtetë. Unë e di që ti do të flasësh me nënën e Nertilës. Në privat, gjithmonë, nëse ajo dëshiron të jetë përballë teje, patjetër që ta bëj. Ndoshta shumë gjëra mund t'i konsumoni edhe larg kamerave me njëra tjetrën, por prap, dyshimet e mia janë që Shife, Odet, respektoj zonjën për gjërat që ka thënë, as unë e respektoj për atë që ka thënë, dhe vetëm një gjë që është, kur të shkoj në Shqipëri, të bie ato gjëra që mund gjej, edhe respektoj për vendimin që ka marrë, respektoj dhimbjen që ajo ka, edhe thjesht bie ato gjëra që pak gjëra që unë mund të kem kur të bëj. Ka ngelur pak ditë, ka ngelur, nuk ka ngelur shumë. Ku kam duruar kaq edhe një javë të duroj. Po a ditë më ke bërë një pyetje, ke qenë shumë e vogël si mund ta mbash mend.
po nuk ka njëri që ma heq nga truni fytyrën e asaj. Dhe nuk ka njëri për aq kohë kur të gjithë e dinë që është lënë një paket Slims ndritare dhe s'ka guxu njëri me prek atë paketën edhe se shtëpiat janë shëmbur e të gjitha. S'ka guxuar njëri ta preki paketën e cigareve. Edhe aty është kalbur, dhe nëse do të bie foto, aty është kalbur nga koha. Respektoj vendimin e asaj, respektoj dhimbjen e asaj, dhe thash që i vetmi që mund të ma vesh shpirtin paqe është skafisti tjetër. E dashur, e kuptoj që ti vazhdon të kesh ende ato dyshimet e tua për mendësinë tënde. Sepse nuk mundet ma hekë askush fytyrën e asaj. Rria 24 orë det mbyll. Për aq ditë sa kam ndetur në shpital, unë isha 24 orë mbyll me atë. Por nëse një familjar që ka lidhje me nënën tënde biologjike, e cila mund të jetë vrarë, mund të jetë zonja që u vran në Itali, mund të jetë dikush tjetër, nuk dihet kjo e vërtet, janë pikpyetje të mëdha dhe pse ti dyshon tek dy shoqet e ngushta që janë të humbura të zhdukura. Nëse dikush e njeh historinë tënde, e ka njohur babain tënd, e di historinë tënde, e njeh kush është nëna jote biologjike, rrënjtë e tua biologjike, do e ditën e sotme ti përcjellje një mesazh të ndihmonte për zbuluar këtë të vërtet? Do doja. Do i thoja vetëm që nëse din diçka, edhe sikur privat apo ku ta di unë, nëse nuk do që ti përmendet emri, edhe sikur të jetë një afër që mua më njeh, ashtu që më njoftë në radhën e parë, edhe sikur privat, të paktën tek ti të thon diçka. Nëse kanë frikën se unë mund të them një emër, nëse kanë frikën e fisit, farefisit, komshiu e gjërat e tjera, thonë një të vërtet, edhe unë kam drejt ati një të vërtet. Nuk jam këtu për gjyku asnjë, nuk jam këtu as them që pse bëri atë gabim edhe nëse është gjallë. Gjithë njerëz jemi, do jemi para që do e pranoj, çfarë do lloj gjëje, çfarë do lloj jete të ketë bërë. Këtë i them. Më dhimbse të historia jote, sinqerisht, ne do mbetim të dyja së bashku në kontakt. Unë uroj dhe shpresoj të zbulohet kjo e vërtet. Uroj të mësohen detaje që të na çojnë tek nëna jote biologjike. Dhe ti më në fund të dish kush është nëna juaj biologjike, është gjallë apo është vdekur, ti shkosh te varri, ti çosh një lule për të zbulosh të vërtetën. Uroj që nusja e babait tënd, ajo që të rriti, le të themi, nëse është duke na ndjekur, të marri guximin, të më telefonoj mua anonim të paktën dhe të ma thoj të vërtet, sepse ajo është guri kyç që e di historinë tënde. Babai të ka sjellë në shtëpi, por gruaja e tij të rriti dhe ajo e di këtë të vërtet dhe ndoshta ka ardhur një moment që të flasi dhe uroj ta bëj këtë gjë. Kështu që i ke mbushur syt me lot, nuk dua të ngarkoj më shumë nga ana emocionale, do mbetemi në kontakt dhe të përqafoj e dashur. Në rregull, edhe unë përqafoj shumë. Si që them tjetër, jam. Uroj që të reagoj të paktën një person. Uroj dhe lutem. Miropafshim. Miropafshim, Odet. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që ndurat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar dhe kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por ju mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dumemandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite jam live me ju me këtë histori njerëzore, histori të dhimbshme, histori të vërteta. Faleminderit që më ndiqni, ritakohemi nesër. Miropafshim.